Një histori e trisht vjen nga Shkodra, aty ku një nën është arrestuar vetëm 8 ditë pasi kishte sjellë në jetë foshnjën e saj. Diana po vuan dënimin në burgun e Tiranës me 1 muaj 20 ditë burg nga konvertimi i gjobës së vendosur në vitin 2020 prej 2 milionë 500 mijë lekë për braktisje të fëmijës nga martesa e parë. Bashkëshorti i saj aktual bën apel për lirimin e Dianës, 28 vjeçari nga fshati Drishti Postribës në Shkodër, shprehet se gruaja e tij e ka lënë djalin 8 ditësh në banesë që ka nevojë për kujdesje dhe shprehet i gatshëm që të marrë edhe vajzën që bashkëshortja e tij ka nga martesa e parë. Unë apeli është i imit të lirohet gruaja të vinë të fëmia. Nga burgu i Grave në Tiranë, Drita përmes telefonit kërkon të kujdeset për vajzën e lindur 8 ditë më parë. Vendimi është marrë nga gjykata e Tiranës dhe është ekzekutuar nga policia e Shkodrës.